bashkëpunimin me diasporën. Në Universitetin e Qerem Çabeju promovua botimi i ri shkencor, zhvillimi i qëndrueshëm urban, mjedisi urban dhe ristrukturimi urban me fokus te turizmi në Athinë dhe Tiranë, një punim i përbashkët i pedagoges së Fakultetit Ekonomikut Antoneta Polo dhe studiuesit grek George. Veprimtaria mblodhi pedagog, student, ekspert të fushës dhe përfaqësues institucionesh akademike duke shënuar një hap të rëndësishëm në forcimin e bashkëpunimit shkencor ndërkombëtar. Kjo monografi synon që të studioj dhe të analizoj me detaje zhvillimin e qëndrueshëm urban, mjedisin urban, planifikimin urban dhe ristrukturimin urban, gjithashtu si përmarrjet e qëndrueshme që ndodhin që merren në të dyja shtetet tona, ndikimin që kanë këto sipërmarrje në sektorin e turizmit që është mjaft i rëndësishëm si për Greqinë ashtu dhe për vendin ton. Tashmë ne të gjithë jemi koshient që jemi në një stad zhvillimi të turizmit dhe vetë Gjirokastra ka një zhvillim, kemi arritur të kemi një turizëm jo vetëm 3 muaj, por kjo shtyhet kjo kohë e turizmit në më shumë muaj, që përkthehet automatikisht nëse ekonomist e dim shumë mirë në të ardhura për individin, por dhe për shtetin nëse ky turizëm është i formalizuar. Gjatë aktivitetit, rektori i Universitetit Jahocana vlerësoi publikime të tilla si modele të mirëfillta që e çojnë institucionin drejt standardeve të ndërkombëtarizimit dhe rrisin vlerën akademike të tij. Për universitetin tonë vërtet ngjelet një event i jashtëzakonshëm për arsye se është një monografi e parë pas një heshtje relativisht të shkurtër në botimin e monografive, gjë që universiteti ynë duhet ta ketë në qendër të vëmendjes punën kërkimore dhe shkencore. Botimi i kësaj vepre vjen në këtë moment kur ne kemi një mungesë dhe në ana tjetër na vjen një moment dhe na bën një apel që të mos heqim dorë nga shkrimet të tilla, pavarësisht se këto janë shkrime shumë të vështira për të realizuar, sepse kërkon një impenjim dhe një punë shkencore të jashtëzakonshme. Akademikët pjesëmarrës vlerësuan kontributin e autorëve duke theksuar se botimet të tilla i japin një dimension të ri bashkëpunimeve ndërkombëtare mes Shqipërisë dhe vendeve të rajonit, veçanërisht në fushën e zhvillimit urban dhe turizmit. Sot nuk promovojmë vetëm një monografi, një botim, por po promovojmë një punë të gjatë kërkimore shkencore, autorëve ju është dashur 3 vjet punë e palodhur intensive, përveç se asaj atij inkubacionit fillimisht kur shkrep ideja që ju i dini, i është dashur një punë e palodhur. E turizmi nuk ka vetëm impakt ekonomik, po shërben si një urë bashkëpunimi midis 2 vendeve tona. Është, si të thuash, një sfidë që duhet ka përcyer për të pasur një bashkëpunim të mëtejshëm me Greqinë, është një front i madh punësimi, edhe një mënyrë për të shkëmbyer kulturën tonë, për të pasur lidhje dhe bashkëpunim me vendin tonë fqinj. Aktiviteti u mbyll me diskutime të hapura mbi temat e librit dhe mundësitë për projekte të reja kërkimore, duke konfirmuar edhe një herë rolin e universitetit si një urlidhse e ideve, dijeve dhe perspektivave të reja shkencore.